Tharë që kemi rohjet të shpejta të zemrës ose djersitjet të duarve, mendimi por që në shkën është ongëthi. Për çka është ongëthi, si shka këtu të dhe a mund të shërot ongëthi, për këtë e kemi të ftuar psikologën Ljumnije të Loku, e cila do të flasë për këtu që është edhe që është tjirat që lidhen ekskluzivisht me ongëthin. Falemderit Ljumnije për prezencen. Falemderit për ftesën. Uh, pytja por që vë du me se shumica e keshkuptujmë ongëthin, do me thonë nëse çështë e cek, a kemi djersitje se na rro zemra shpejt se nuk nimi të sigurt, më një thojmë që kemi ankth. Çka është ankthi në fakt? Ankthi është një gjendje emocionale e cila vjen me disa ndjenja të përhapura në krye trupin dhe të padëshirueshme që e kanë për bazë frikën. Tash njerëzit që thënë shpesh e, e, e kapin ankthin si term, mirë po shpesh e ngatrojnë edhe me stresin edhe kisha pas qef me bo dalimi pak me stresit edhe anktit, se po thuj se edhe stresi jep simptomat komplet njëta, dhe sidëm o simptomat fizike, ka njerë edhe emocionali jep komplet njëta si kur anktin. Mi po dalimi me stresit edhe anktit, është se uh, stresi nuk ta jep frikën, dhe me thënë nuk e ka për bazë atë ndjesin e frikës që shë ka ankti. Kurse ankti, përsham, na jep pikërisht ato me mendime në tërshme, se ankti realisht... Uh, është, do me thonë, rjedh prej mendimeve tona. Do me thonë, një ato janë mendime irracionale, të cila, do me thonë, normal që i prodhon truri jonë, edhe njerëzit mandej ato mendime i besojnë. Edhe çka ndon trupin ton, do të thon ato mendimet i farforme konvertohen në simptoma. Simptomat që mande na fusin në panik, si janë simptoma, do të thon që si kemi pasme përpara nuk i njohim edhe automatikisht e futim vetëm panik. Paniku krijon mendimin tjetër dhe na kështu në farforme futen në një rreth viciaz, e cili do të thon është një cikël i vazhdueshëm që na jep simptoma fizike, na jep simptoma ndryshme, të cilat na friksojnë. Do të thon për me kop pak më praktik për ata që janë dyshime pa. se a kanë angtha ju, qëllat janë dyshaja pak më egzokte që, që të regunë që një njëri është të vujt për angthit. Atëhere, angthi paracitet me katër format simptomeve. Forma e pare, simptoma e janë simptomat fizike, dhe me thonë që janë për mi 20 e sa simptoma fizike, të fillu për shambull me mosëmbushja me fry, me rahit për shpejta të zemrës, do me thonë me djersitje, me dridhje, me mbonsëmbushje, me frym, do me thonë kemi diare, kemi shpesh kapslë, kemi urinim të shpesh, kemi do me thonë lodhje të madhe, janë po them mbi 40 simptoma dhe pirje durve, gjumëtyrve, ndryshme, mungesa vështirësi me gjumin, po. Ma ndih kemi simptoma, që unë simptoma emocionale, cilat ato paracitën për shamu një paralajmërim për frikën, Ato kryesisht paraqiten me një nervozizëm dhe irritim, të cilat e përmbajnë frikën që mos po vdes, si do të thonë sidomos me fjalën po sikur këtu, frikën që po vdes, frikën që po çmenda pe hupi kontrollën, frika po turpruna në publik, frika mos po mbien të fekt, frika e së ardhmes, do të thonë këtu janë në formën emocionale. Pastaj kemi simptoma njëse, eh? Do thonë simptomat njëu se janë kryesisht me mungesën e përqendrimit. Do të thonë i mbivlersojm shumë mendimet tona, ty i dhan shumë rëndësi mendimeve. Do të me thonë një frikë pa përballueshme sikur diçka s'ka më përfunduar dhe s'kemë më mujt me realizu. Do të thonë me me me, me të kalu ankthen. Edhe forma e fundit është forma sjelljeve. Forma sjelljeve ka të bëjë me mpirjen e emocioneve. Do të thonë me shmangin e situatave, nëse për shembull në një situatë caktuar kemi përjetuar atak paniku, ne mo atë vend e shmangim. Mirë po pa ashtu i shmangim edhe situata të cilat na i mendojmë që mund të kemi atak paniku, edhe atëherë rezistojmë me shkuna ato vende, rezistojmë u përball me to. Mandej kemi, domethënë, forma ndryshme sjelljes janë kompulsionet që i bëjmë, domethënë tu mendu që na kemi një atak paniku, hajti kryjm do sjellje do rituale, tal, ta ta, ta zbuti mangtin, kur realisht nuk e zbut mangtin por veçka vështirson edhe e, e fuqizon më ma shumë mangtin. Janë mande sjelljet abuzive që na tudesh deshme ik, për shkakun për këtyn situatave abuzojmë me alkoolin, abuzojmë me drograt, me qëllim që me zbut Që kanë kunder efekt. Po, që kanë komplet kunder efekt. Pra këto janë katër forma që në paracitë angëtit, në paracitë qitë ankti, për me simptomave fizike, për me simptomave emocionale, pa. simptomave njose dhe për me simptomave të sjeljes, dhe me thonë që kemi sjeljet ndryshme, jo të përshtachme në këkarshi ankti. E shkot të cilat janë, që të bjenë dhe rritë kë ankti? Ta një cilat në sjelë dhe rritë e ankti janë, shpesh i flasim janë faktor të e jashtëm, dhe që e ka një gjarje dhe faktor të brendshëm. Faktorët e jashtëm zakonisht janë, do me thonë, gjarje stresu, se për shamull mundet me që një rast vdekje, një smundje, një, do me thonë, divorcë në familje, një fatkeqësi, një, do me thonë, bas taj akumulimi i te për të stresit, ndoshtë në asë një për këtyre nuk ndodhë pa akumulimi i te të stresit, na qënë angtë. Pastaj nga përvoja kam pa po që shumë shpesh ndodhë dhe dhe thonë nuk është përse ju ka ndodhë dhe që ka njëtën e tyre, por nga faktorët e brendshëm, nga konfliktet të vetat brendshme. Dhe thonë nga pjesa, a pjesë të thonë është karakteri ti, personaliteti, jonë njerës shumë drejt, jonë njerës shumë të sakt, jonë shumë principiel, dhe thonë nuk dojnë me deviju, absolut të që ajo më ndih i kryon stres edhe Fati tyre i mirë është që është përthen me aktë. Oh, e... A mund me lu rol o dënëja, spori edhe së dyti formimi i personalitetit dhe mund që e mushan djeshme vitet e porat jetës. Si pas shkenstarve, do me thonë psikolog me ndohët që 30-50% e personave që përjetojnë angt, është me ndohën që është genetike. Mirë po jo do mos dëshmëresht, do me thonë që gjdo gjë, do me thonë është genetike, sepse ndohët që nga një prend që është angt i është, dhe që nuk, e, për, nuk përjetojnë angt. Mirë po me qenë se kemi thonë që, Ankthi është stili i mësuar, ndodh që ndonjëherë edhe pse nuk është gjenetike, Fëmia e mëson një sjellje, domethënë duke parë prindin duke reaguar në mënyrë anksioze ndaj situatave të ndryshme. Kurse formimi i personalitetit realisht Uh, fëmia qysh i vogël ndikon shumë në rrethin ku jeton. Me thon, edhe uh, e, si në mënyrë të pashmangshme te ai krijon besime irracionale. Edhe pastaj këto besimet irracionale në esencë përmbajnë fjalën duhet. E me thon, edhe fëmia në far formë rritet me, me ato parime që duhet të jemi mirë, duhet të jemi sakt, duhet të jemi përpjek, duhet të ndëgjoj prindrit. Do e ka si bazë ato edhe ku rritet ai fëmi pastaj ajo shkon cikël. Do të thonë oh. në zinxhir vazhdon kemi, do të themi, ndëgju shokt, më ndëgju shefa, do të them edhe realisht është person që mund përjetoj atake paniku oh. apo ankthën për gjithë. Është zonia, oh. mund me lu një rol nëse ne u nukon anksioze gjatë shtatzanis. Oh. A mundet që me u bord të të që është në bark? Të fushnjë ata një, fëmia në barkun e nonës, do mbron çdo gjë fëmin, çdo gjë çdo gjë. Do, gjo, do thonë, placenta është ajo që nëna përjeton nëse përjeton në diçka, do qoftë një aksident apo diçka, fëmia mbrohet. Çka nuk mbrohet fëmia, do të dhën, duhet kuptuar se nuk mbrohet nga hormoni kortizonet. Nëse nëna ka lënë një stres, do po të jo ankth, po stres, një mërzitje të madhe, atëherë ai fëmi e trashëgon atë ndjeshmëritë nënës. Do të thonë kjo ndodh për shkak të nënës mund të përjetojë një ngjarje traumatike, edhe mërzia e madhe ndikon që pastaj ai fëmijë në mesin e disa fëmijëve në familje të jetë fëmijë më i më i veçantë, të jetë më i ndrojtur, të jetë më i e themi më i ndihshëm edhe kjo ndikon kurse ankthi si ankth nuk është vërtetuar ende që do mund të, mund ta mund ta trashëgoj ankthin. Po, korosi që ndodh ankthi për e, probleme konkrete. Do të thonë para një provimi ose para një testimit të shefit që e përmendë më herët. ë po, që dihet për çka po ndodh. Ko po kohë rosti që uh, ankthiozi një që ka ankth nuk e kupton pse ose ka i ka ardh. Uh, pse ndodh kjo? A mundet që pa asnjë po. arsye me, me shku deri tek ankthe. Shumë pyetje e bukur. Kjo duhet me di që njeriu është ankthe, është pjesë integrale e njeriu. Do të thonë këtit njerëzit që jetojmë, do të thonë kemi ankth, por jetojmë ankth normal. Do thonë nëse ne ë uh, një ankth para një situate të caktuar, qoftë provime apo qoftë një angazhim, do të thonë këtu quhet llogaritë që është ankth normal se momentin që largohet stresuesi, do të thonë në këtë rast e kemi stresin e provimit, në momentin që e kryen oh. provimin, ti e shlirohesh edhe okay, vazhdon jetën, nuk e mendon më kurse anghti kur quhet uh, që rregullimi i anghtit do të thonë e ka lën normalitetin e e frikës do të thonë edhe ajo vjen kryesisht e krijuar në mendjen tonë do me thon, të thonë se anghti realisht rregullimi i anghtit ndodh nga asgjëja do të thonë për këtë arsye edhe edhe çe kjo se që rregullimi i anghtit ndodh nga jo nga një ngjarje që po ndodh, mirë po ndodh vetëm nga mendimet tona. Pra nuk është se e cakton e e e, si më thënë cilson një ngjarje caktuar, por ajo vazhdon vazhdon të kemi frikrat në mënyrë iracionale në vazhdim. Nëse perceptimi gabon po, për një sot, si thotë, nëse kemë ndonjë shumë atë të se sa që është ajë në realitet. Pikërisht, këto janë, këto janë ato. Do më përveç on që lidhet me raste konkrete, e, a ko angth që është sezonal si depresioni, për shembull me kalu 2-3 muaj që oh. lidhet me një me një stin, për shembull stinën e dimrit, që zakonisht është më problematike. Po, atëherë ky quhet është i njohur shkencë si, si depresioni sezonal, që zakonisht ndodh edhe më shpesh është në sezonin e dimrit, në të thonë mirë, po ky nuk ka të bëjë me ankthin sepse realisht personi është i është i është në atë gjendje vetëm në sezon në sezonat të caktuara. Llogaritet që nëse për 2-3 sezona ke qenë në në vazhdimsi, do të thonë 2-3 vite ke qenë në vazhdimsi keq në atë situat, do të thonë ai mund të diagnostikohet si një depresion sezonal. Mirë, po pastaj me zgjatjen e ditës, me ngrojen e kohës, do të thonë ajo ajo te i kalon. Mirë, por si cikël li përsëritun. Ka njerëz që diçka ja rikujton onk, thënë për shembull nëse ka kaluar një kut keq për marr shembull në konvekt në student, po, sa herë që kalon ka konvikt ose dëgjon lojë ose po, diçka, e rikthen çfarë gjendje në e, e, e përjeton i far onkthi. Çu shpjegohet çka dhe Kjo spjegohet kështu, truri jon apo me thon mendja jon punon me të vetëdijshmën edhe të pavetëdijshmën. E pavetëdijshmja jon është ajo cila na bën problemet. Neve nuk na i bën asnjëherë problemet dhe nuk e shkakton ankthin e e, e vetëdijshmja, do të thon pjesa racionale jona. Për shembull kur nëse ne tani kjo e pavetëdijshmja është sikur memoria e trurit ton. Me thon, qka do të thon çka do të ndodh organizmit neve në jetën tonë, prej momentit që kemi lindë deri në momentin që jetojmë, është e pavetëshme ajo në regjistron. I regjistron edhe ngjarjet të jo të mira këndshme, i regjistron edhe ato edhe ato pozitive që do që na ndodh. Tash çka ndodheni? Dhe ne, ne për shkakun këtë kujtesën tonë aktivizon e aktivizojnë shqisat, ë të parit, dëgjuarit, prekurit, shiuarit, më thon edhe, do me thonë, nëse ti për shamu ke pas një traumë, thejme, apo një atak paniku në konvekcije, morëm rostin, atër e pavidishme ajo në ka registruat situatë. Edhe tani ti nuk e nevoj me thonë pavidishme, e shisë, e jetë e konvikte, që aje kujton vetë. Momentin që e shikon me sy, do me thonë, aje kujton vetë edhe automatikisht i ndjesh mirë. E për ta heq atë, duhet me shkun konvikte sa më shpesh. <laughs> do me thonë, me sfidu, me sfidu. frikën. Uh, ku dalën onkthi zakonshëm, më për cilën veç falem deri tash, pe një onkthi që ka tendencë me buk kronik, a mund me vrejtë personi që ka ankth, që çaj ankth është të u bë më i rrezikshëm, domthon është të shku ka ka kronike ja Tani një gjë duhet ne duhet me kuptu, domthon kushdo që na shet që ato ku i pari paniku të ngjarja më e tmerrshme e njeriu që mund të më ndodh. Ai e ka të fiksuar në kokat ngjarje që, më thon, nuk i domthon i duhet shumë kohë me përpunu, si më thon atraum. Ë tani ankthi gjithmonë edhe çdo herë mundi më thon që është është nuk është i mirë, thjesht ndjehemi keq. Kur bëhet kronik, kronik bëhet kur bëhet një periudhë gjatë. Pse? Sepse klientët për shembull kur i kanë atakun e parë panikut nuk janë duke e kuptuar që po përjetojnë atak e paniku. Ata mendojnë që kanë nëse fillon për shembull ataku i panikut me një rrohje të zemrës, ai mendojnë që është i smut nga zemra. Edhe kjo çka bën? Fillon verifikimet, fillon kontrollimet. Pastaj ata, domethënë nuk lën doktor pa vizituar, domethënë që janë të smur. Edhe kjo tani në farë forme e zvarrit, anghtin e tyre sepse ata tani kërkojnë diku tjetër. Edhe dera e fundit ku ata trokosin është dera e psikologut kur gjitha dyshimet po po po. Realisht tani 33% e njerëzit po lexojnë, disa kuptojnë, por kur vijnë shumë shpejt, ato dhe shumë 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 shpejt e i kalojnë. Do të thonë u heqë kjo parajykimi që mos shkatu psikologut se si e bash normal po. shu. Realisht si parajykim është i tek, po është ideja që ata mendojnë që në smurë dhe realisht nuk ju shkon mendja që mundën me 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 që me që me ankth për shembull se mendojnë ata ti njëri për shembull që i ka trorat e zemrës ata nuk e dinë me bot dallimin a është i atakut panikut apo është i zemrës prandaj e duhet patjetër me verifikuar organizmin e vet shëndetin e vet Pyetja më shpesh që e bën njerëz që kanë ankth është që asheruat shërohet ankthi. Domethënë ta na e ankthi, çka i zakonshme se që është pak më kronik, që shë po, e thonë. Po. Realisht të si quenë si motrat e angësit, janë që regullimet e angësit të i me thonë kemi të bëjmë me stresin post-traumatik, dhe me thonë është angësi social, është angësi i përgjithsuar, është agorafobia, janë fobite ndryshme, janë që regullime obsesiv-kompulsiv, dhe me thonë ë këto tash varet, më thonë ne në gjatë seancave thjesht e diagnostikojmë në cilin në cilën kategori është kjo personi. Edhe ashirohet, është pyetje shumë e shpeshtë që bëhet në seanca, ashirohet. Me thonë, në uh, klientëve të mi ju themë shërëvojtë sepse anë nuk është mundje. Ta një shkenë ka vërtetu, dhe me thonë, asociacioni psikiatrëve të Amerikës, është dhe me thonë, e, ka, e kenë modulin që si pas dësë më pesës që, që punohet, tani ankthi nuk llogaritet si smundje tani llogaritet siç rregullim atëherë kur nuk është smundje Në më thonë, s'ka që ka më shëru, angthi duhet me u trajtu, me u, regullu. me u trajtu pa. edhe veç, atë që në efort me largu ha. edhe me u regullu angthi. E përmende agorafobin, që nëse nuk po. e bëjsh doli, frika e doli publik. Pa, pa, pa. A, kan, që, në publik. Po, po, po. A mundet shumë njerës dhe kanë, që po. në doli edhe veç në qytet vetë, e një një farë po, pasigurije. Po, po kan çaf e Johnny Farzo në komodën shpejo se kur rin po a mundet më eliminu nëse jo më eliminu krejtësisht po ku më Pa tjetër, angësit, do me thonë trajtimi angësit, dhe shkon që e, zakonisht klientve i preferojmë që e, tjesht duhet me njoftë angësin, me kuptu anktin, qëka është ajo, edhe duhet përbalja. Përbalja asë njëherë nuk duhet bët përbalje vrashtë dhe ashpër që do më thonë ti pa qeni përgatë ditër me bë një përbalje. Për andaj ti fillimisht dush me njoft, me ditë sa është, do më thonë me kuptu që kri këto simptoma që i kemi nuk i kanë asë një rezikë, edhe atër duhet me u bë përbalja, do më thonë gjithmonë ankti angsti largohet dhe më apo te kalo duke u përballur, sepse pikërisht ajo dhimbje e cilën ndjejmë kur kemi akt, qoftë dhimbje fizike, qoftë emocionale, do të thonë ajo te i kalohet duke u përballur. Përballja duhet bëhet hap pas hapi, nuk është mirë për bëhet, bëhet një përballje prapo sa me vrash për shkakun që se mundet me të kthyn pikën zero, kështu që më mirë është me kuptu fillimisht edhe pastaj me bën një përballje. S'ka lidhje për shkakun ti nisum me dal, nëse s'mundesh më ndajt ktheho. Mirë po vetë të më së ndala, ja, gjitho herë, dhe me thonë gjitho ditë nga 5 hapa më shumë, 10 hapa më shumë, po së paku më së ndalë. Nëse shkojmë për shumë dhe fusim vetën në një ambient që nuk mund të apërbalojmë, atëra e në akthe në pikën që zdojmë e dalë për shpi së heqë. në që më po. mirë me bo gradualisht. Po, a ka rëthona lecu, se për shumë lecimi ose dëgjimi në i gjerote, ushqimi, shëqrimi me njerëz, po, shoqa të po. shuku, a, kod, a, a lecën Realisht po ndalemi te kjo bisedat me shok. Tash për shemb nëse një shok nuk ka përjetuar tak paniku, ai realisht më thonë po, jo që është bullizues, pa ai nuk e kupton çka është. Edhe ndonjëherë duke dashur të ndihmuai flet diçka që ti nuk nuk të pëlqen. Edhe personi që është me anks, ai realisht nëse dëgjon ë uh, frikrat e tua i bëhet edhe më keq. Kështu që fort nuk preferohet me ha. me diskuturë të asaj. Ne çka preferojmë për shembull është aktiviteti fizik, do është është numër 1 nga seancat që do të thonë kam çdo ditë e vrej që persona të cilët merren intensivisht me a, me aktivitet fizik, çfarë do të thotë, ecje, vrap, do të thonë sporte ndryshme që ju pëlqejnë, ajo ju ndihmon shumë, do të duhet me rregullu ushqimin, me hëngër ushqim të shëndetshëm, do thonë, me pas kujdes, mos më përdor shumë kafe. Kur po them shumë kafe, ideja është që deri në orën 12 mos më pi pas kafe, se nëse ty të pëlqen kafe, ani kafe nuk është pse të shkakton kush e di Se ka njerëz kanë lexuar që kafja shkakton ankthin edhe lojnë kafen shumë edhe pse ju pëlqen. Do të thonë, është ideja që mos të te teprojmë me kafe, me kafeinë, me çajra, me kështu. Do me, me këto fast foodat, me pije energjike, normali dhe duhani pak e ngrit e do me thonë nëzit të angëthin edhe pse na duket që po pim duhani për që të vetën në anën tjetër e ka kundër efektin që e nëzit të angëthin këto pjetë thash pjetë energjike alkoholi normal, drogat këto e nëzisin shumë angëthin do me thonë me ndajt në ertë me ndajt me, ndajt, me njerës pozitiv gjumin si do mos me regullu ka shumë rëndësi Ma duhet me, me, pas mundësi trurin me futën punë. Me thonë, trurin me futën punë është me ledzu, së është të thonë me ledzu pa tjetër për rangëthin, sepse duke ledzu për rangëthin, njëzit edhe për këtë cyberkondrin tani që për po hynë në internet edhe për po ledzojnë shumë, po i, thjesht po i registrojnë frikrat për vete, edhe dhe me thonë kjo, këto jënë gjona, me fështi, me shti trunin punë, dhe me thonë më marë trunin a mënyrë aktive me një aktivitet fizik, dhe kur gjë mundet me qenë plotësimi fjalë me lut shah, me lut domino, me lut letra të letrat, Me bëu qa... me hup në shah. Po, me bëu me hut, po tani aty. Është <laughs> dhe... idea që mos më bësh shumë gara, po është vetëm me me, fundeten... po. me me minimuna në, minim, në shaunë son kam një shokë se familjor që ka ankth. Po. Çka u dosh me me u dosh me vepruan që më ndihmu aty. Uh, mas pari nëse në një, fa, një familjarë për jeton angët, ati, fami, ati personi që për jeton angët, nuk do të me thonë s'ki <laughs> sepse a i ndjetë i smurë, ndjetë keqë edhe me ndonë që ka shumë që ka edhe mës shumë të i lëndon pyëtja apo me fjalia s'ke kur gjë ose nuk ju bënë mirë edhe a e mirë, me i pyëtër kona e mirë ata sa e du një vëmendje dhe nuk e do një vëmendje në shumë të madhe ndaj, ndaj tyre mi afton me i kuptu, me i lëndë qedë dhe me thonë edhe mos me komentu shumë si e tyre dhe me thonë sepse nuk ndijen mirë Edhe ndoshta nuk është e tepër, më thon, më i propozuam më mirë me me gjet një një, do profesionist shëndetit mendor dhe me bos gjithë më profesionale. Sepse tani sinqerisht e them, një antar i familjes ime nëse un gjithë ditën punoj me klient, nëse një antar i familjes ime përjeton ankth, Uh, unë nuk mund të kem dikim shumë të mantik, ai duhet me referu dikun tjetër. Jo që dhe antari i familjes, sado më dit ti informacion, sado më mujt më ndihmu, nuk i ndihmon si i ndihmon një profesionist. Do të thotë është kjo që nuk e merr kur kurse autoritet familjorin. Ka nështë, është edhe kjo pjesa pa. kurse më s Tepër më ndihmon dikush që është neutral, nuk e njeh, nuk e ka pas po asnjë, edhe ka fuqinë një e tij. Në mënyrë që të thehet është më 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 edhe që përmenëm që lidhet me ongëthin, do me thonë frika që diçka tash ka më ndodhë mu e keqe, ose tash unë ka me vdek, ose është të më thejrë zemra që realisht nuk lidhet me zemër heq, a futet edhe dhe kodër të ongëthit. Pa tjetër, këto janë kryesisht, këto jënë që e ongëthit, do me këto simptoma paracitet, paracitet ongëthit. Koha lirë, a hmm. mundet me shka këtu onë këthim, nëse nuk angazhot me një profesion caktum, nuk ko ideal, një kauz, një dishka që e përmbush. Hmm do të thonë koha e lirë ton ditën rën këshir filma, veç këshir shme hub kohën realisht shkaktarët e ankthit sot për sot janë jeta sedentare. Tani pse jeta sedentare? Do të thonë sepse jeta puna po punohet në karrik ulur. Nëse ti rrin 8 orë, ai po e lëm ndoshta nuk e mendej 8 orë ulur, po 6-7 orë pa lëviz, do të thonë kjo është trupi nuk e ka të nevojshme. Trupi është krijuar për me lëviz dhe pikërisht jeta sedentare, stili i jetës, nëse për shembull thjesht abuzojmë kafe, gjithë ditën rrim kafe, nuk bëjmë kurrë, nuk e fusim pun as trupin edhe as trurin, ai është terreni më i përshtatshëm për me u zhvilluar ankthi. Po, a mund të më ndikojë edhe jeta e teatrit në shkaktu ankth, sidomos në rrjetet sociale, nëse ai në për shembull Instagram pa. ose dikon, gjithashtu shumë që ai teatri u tubojit shumë më të mirë se na. Edhe çka mund të më prut deri te te ankthi. Kjo bjen shumë, bile mirë, po njeri duhet me forcu mendjen e vetë që dhe me thonë një gjithë gjë që është në rjetët sociali është e vërtet, dhe me thonë oh. unë realisht nuk i besoj absolut të rje rjetët sociali, dhe me thonë përshka këtë përvojës që kam, dhe me thonë i di që njerëzit në iherë, dhe me thonë përshka këtë pak dë veta edhe, e, si me thonë, paracesin, para qesin shumë gjonat dë veta personale nga jetë atyre. Mm -hmm. Tani, kur personit jetër e bëk rahësimin e jetës ti me jetën e dikujt, ky realisht nuk është nuk është e drejtë sepse ti po i bën dëm vetes. Nuk është nevoja ta krahasojmë jetën e askujt me jetën tonë. Mirë po të fokusohemi te jeta jonë dhe ne ta, ta zhvillojmë një jetë shumë produktive për veten tonë, që mos të kemi kohë që ta krahasojmë jetën tonë me jetën e dikujt tjetër. Po. Andër lidhet ankthi me çrregullime të tjera, se nuk po dia janë sëmundje, për shembull depresionin ose stresin po. ose fobitë të caktuara. Stresi tani nuk është mundje dhe ankthi, kurse depresioni tani depresioni është mundje. Është mundje ka lloje të ndryshme të depresionit. Po më në çrregullim tjetër, për shkak se është tip tjep narcis ose diçka që e koni çrregullim të hershëm, a mundi po, me më ulidh me çtu on kthe? Po, po, do të se ndodh për shembull që edhe personi që është e kas mundjen e depresionit, mirë po, për jetën mund përjetoj on Nëse kemi bazë on si ang, do të thon si çrregullim të ongjit, atëherë për ongjit nuk mundemi me kalu në smundje të depresionit. Ne mund të kalojmë në gjendje depresive, Po gjendja depresive nuk do me thëmë do mësë dëshmërisht që është depresion, sepse ta një njerëzit lezojnë internet, jo mu s'po më intereson asgjë, gjë, unë s'po ka motiv për jetë, mu s'po më jetohet, s'po më pëlqen asë gjë, me thëmë edhe fusin e diagnostikojnë vetën si kur me depresion. Mirë po nivelli i këtyre mendimeve, apo me thona, po i këtyre ndjenjave, është shumë më i ullë se nivelli një personi me depresion. prandaj njerëzit nuk duhet ta bëjnë këtë krasem, gjithmonë është mirë që vërtet konsultohen me një, me një profesionist shëndetit me ndorë, që ka do qoftë, qofë psikolog, qoftë psikiatër sepse edhe psikiatri në e kur është nivelli angtit i lartë, me thonë, psikoterapia dhe nuk mund të ndimoj, ashtë sa ndimoj një lachi. Pra kur është nivelli shumë i lartë i angtit, konsultuosh me një psikiatër, po me qëllim që pas një kohë të shkurtër, domethënë ti reduktoj ilaçet edhe të kthehet prapë te psikoterapia, edhe thjesht ta kuptoj ta largoj një herë për gjithmonë ankthin. Kështu okay. që ta përfundoj, domethënë uh. mos ti bëjnë këto krahasime sepse ankthi nuk shkakton, nuk shkakton domethënë shqetësime të tjera, sidomos shqetësime psiqike, çrregullime mendore nuk shkakton asnjëherë po do më dol tani pyetje tjetër që edhe pse kam pasur dy psikologë më herët po, nuk jam kumbo, sa hezituojmë me ful pak për temën e vetvrosjes. Po. E, edhe nëse vdes dikush për vetvros, nëse dikush vetvritet, na kem tendencë me botë që ka vdekur për diçka tjetër. Ë a mundet me më sjell ankthit e vetvrosja, edhe cili është çaj kufiri që njëri e den që është të shku të vetëvrau, që mundet me, me parandalu. Tani, prej angësit nuk mundet me shku asë njëherë të vetvrosja kur kemi angth, personat që vinë kanë mendime si kur po shkoj unë të rritë e qaj jo e veprem, edhe po e, po e, po e bëjate. Mirë po tani vetë fakti që njërësit angthios e kanë frikë vishë mendimin, kjo të regon që ajë person asë njerë jetën e tyre nuk e bojnë këtë veprem. Tani, ata persona që e krynë këtë akt, ata vujnë prej depresionit madhorë. Tani, dhe me thonë këtu, depresioni, do të thonë personat që kanë depresion, përjetojnë depresionin, ata realisht nuk e kërkojnë ndihmën profesionale. Gjithmonë janë anëtarë të familjes, të cilët e, të cilët e, e referojnë apo e, e, e dërgojnë për doktor. Pra, personat që kanë ankth nuk mundën me kryu dhe nuk e kryu, janë një që më përgjende sigur, nuk është asë një rëzik. Ja. Ne kemi pas taj testet që i bëjmë, shumë ka ndodhe dhe, dhe onë, zyrën time, kam bë testin e kam bë që ka mendime suicidale, atër automatikisht kam të një antarët familjes, kam të në me dërgut e doktorës, sepse në me thonë punë për depresionit. Kurse për njerëzve angthios, ata asë nuk pranojnë me bë testin, e, e, po me me angth, ata asë nuk e pranojnë me bë testin e depresionit ta që frikë që e kanë. Shtu, që? E pëse bënë i njëri, për shumë, a shetë që vdekja është ma e letës a dhimbit që i përjetën. Per, a... Ashtu e me ndojnë, ata realisht ata është, është smundja që i shtynë aty, sepse një farforme ajo, shtë, ajo smundje që në një egoizm, shtu që timon më nuk të t'interesan për askë tjetër vetëm dënë me, me, me një farforme me qliru vetëm për aty në vujtjeve. Uh, po dalë dhe të, të fobit, ko shumë mm. fobit që si dëmës janë për hopë, në ashtadhe si pasoj e luftës, do më A. nëse se do më zgjerot të vjetra e kanë se dëgjojnë ai krism ose diçka më në herë kujtohet çajë uh, koha që e, e luftës po, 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 po. ose të për shembull që lidhet me hapësira të ngushta ose me uh, frikë për kofsh ose të tjerë që shë trajtohen këtu në, në psikologi? Këto tani këto fobit zakonisht kryojnë për një njarje, mund të kryojnë për një njarje, mirë po mund të kryojnë pëse do me thonë prej, se i thash ma herët, për besime iracionale. Pse krej shqiptarët kanë frikë qenin? Qeni është e cila nuk të hanë. Do me thonë, në nëse nuk e nga të smonë, a i ka me kry punës, punën e vetë. Mirë po që kanë do, në e mi rritë me ato shujtë se të haqeni, ha i bukën se të haqeni. <laughs> dhe me thonë është një diçka që ka shkru brez pas breze, dhe me thonë që nështë edhe dhe na e kemi bo, dhe me thonë sepse është kriju, mandeti dëmës dëshmërishtë kime pas frikë qenë, kime pas frikë, i kse moca të gridhë, moca nuk të gridhë, po nuk e nga të move, dhe me thonë kështu krijonë edhe këto, dhe me thonë fobite ndryshme, dhe thonë, di me thonë, dhe me gjithë se disa fobi, se për shumë, e për vete, gjarë për së më ka ras, po. me taku, po vetë e kive që dhe me thonë vetë njësia, që le zëmë prala, që din që është diçka, ke ndëgju me, me tregime ndryshme, e din që është diçka diqka rezikshme, ke një fobi tyre. Uh, frika për lartësive, dhe me thonë, a vjen është pak si rezultati angë, dhe, dhe me thonë se frika mos po, me mendimet obsesive, mos po bëju në një veprime dhe po jam marr vetes jetën, do të thonë mos po hidhem, vjen mendimi, po sikur, po sikur e bëj. Do të thonë edhe krijohet një lloj fobie kryesisht për mendimeve. Në çet aspekt, me konon kthe dhe i mirë, nëse ki pak ankth, do të thotë po të rumpeni rrezikut. Ankthi gjithmonë është i mirë, anse u thash ankthi është pjesë integrale e jetës tonë e cila na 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 mbron. Realisht edhe çrregullimi i ankthit është mbrojtja jona, sepse thjesht ankthi na mbron, ankthi është një me reagim, është reagim i shëndetshëm i organizmit ton. Se ankthi gjithmonë, gjithmonë ose si më thonë, shpesh klientëve ju them është si një dhuratë që na vjen sepse thjesht na mëson shumë gjëra. Edhe personat kur e tej ankthin, ndalen thonë unë shumë kam mësu prej onkthit. Oh, e përmend se çat fazën e fëminis ku i thonë mos e ta çani çka po. më në rezultuç që me pos frik pe çanit fobi po. ose çysh është në mënyrë më e mirë që më eduko fëmin në fëmini që kur të rritën ata mos me pos fobi do të them ja he këtu mos e tanarush mos e po, të çani po po ato po realisht kjo duhet mas pari Unë kam qenë një trajnim në dorës edhe ishte ajtë të trajneri ishte në student i oshës. Që nga trajnojneve edhe kure filloj e atë trajnimin tha, na tha për gjithë shka tha kërkojmë licensa, tha kërkojmë licens të punës, dhe me thonë, tha nëse donë, tha mi regullu flok, tha donë don, licensa, se donë mi regullu thojt, kërkojmë licens, tha, për qka do tha kërkojmë licens, tha vetëm për një gjithë kërkojmë licens, tha licensën e prinderimit, tha, dhe gjëja par, tha që une kisha kërku në botë, tha, është licensa e prinderimit. Jo gjithë kush e meritanë në herë me u boprend, sepse, vërtet në janë nuk di me usilë. Mirë po tani, unë i arsvetoj këta prend, për shamu sepse ata në atë mënyrë që shë janë rritë edhe ashtu si dinë, se tani nuk ka prend që nuk e do e vetë. Më kuptan. Mi po ashtë sa dinë, edhe ato që i dinë, ato dhe kam i për cilë të fëmija vetë. Mi po në jelë është mirë, tani janë mundësi që mundesh me ledzu, mundesh me, me mësu gjona, gjona treja, dhe me thonë ah. dhe diqka, tanë i po janë më tolerant, po fëmia nuk e do atë tolerancë. Të u bazu kjo, a mujnë, okay. ose ako që prendrit para se me o para se më bë prend, vin te psikologu dhe këshillon se çelët janë hapa të më të mirë që do të më ndjek pasi që ty lind fëmia. Shumë pak. <laughs> shumë pak. Ka, ha? ka, a, po shumë pak. Ai dosh më pas më shumë. Ai dosh. Ai dosh më pas jo, domethënë është si as kishë qenë nevojshme me shku të psikologu, sa kishë qenë nevojshme që një institucion, për shamull, spital, ginekologik, ato nonat që përgaditën për lindje, me, majt, me mbaj trajnime, me bo grupo, do me thonë, po them psikoterapi në grupo, po them trajtime, eh? do me thonë edhe prend, do me thonë edhe se në shtetet e zhvillu me kështu jo, në shkojnë kusë shkushe disa mu i për para, shkojnë edhe përgaditën, do me thonë për rolin e prenderimet. Në me thonë, është diçka që fmit uh, nuk din me i kontrolu emocionet e veta, nuk din me i shprej emocionet e veta, sepse, dhe me thonë, nuk i pysi mas njëherë si po ndijesh. Vesh, dhe me thonë, dojmë, mi avdhon gjonat e gatshme, fmive nuk ju i pen gjonat e gatshme, fmi du të me ilon pak me mundu, me i bo gjonat vetë dhe mundi krenor me vetën që po bojnë diçka. Përveç rullit për enderve, a ko rullet dhe qufë në qirë dhe qufë në ose psikolog që janë shkullo? A ka në ata në qoftë shëndetin mendor po, të rruj, të ruajtur shumë mirë të fëmijës, po, po, qoftë në rregullimet e tyre. Po është roli shumë i madh se do të them mësuesi pas prindit, është më njëherë do të them prindi i dytë. Edhe tani këtu te ne është ne është temë shumë e gjatë me fol për kët për kët gjë sepse Printe na, po që vinë edhe janë shumë pak na, që të profesioni i mësusit, dojnë me bo rolin e mësusit, dhe me më thonë një farëforme ndërhyjnë, ta një qka është një dukurise, dhe me thonë në shpi tona shohën shumë sësët shumë, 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 jash zakonisht. Ja, jo, denigrat zak autoritetit. Zako... Absolut, edhe. Në me thonë, ti nësuj fëmine shesë, se më kom punu në disa vite, shu që fëmit për shamë unë nësuj duken, edhe reagime tyre duken kur të kanë frikë, edhe kur dojnë, nëse të një mësus, një mësus, apo mësus, respektohet në shpe, A fëmia fëmija vjen i qeshur, vjen i këzushim, i afrotë mësusës për asë problem. Kërse fëmija kër i afrotë mësusës, Pa i fol asgjë, ai do të thon automatikisht dihet se aty është shoh, e shoh automatikisht. Pa shumë pa ka shumë pa. po, po, po. Ky është një, do të thon ndër këshillat kryesore që kisha dhënë prindërve, është edhe zotën unë edhe ju kum thon gjithmonë që mos e shohni mësuesin se është figur shumë e rëndësishme. Se fëmia nuk din sa e don prindi mësuesin, ai din sa e don vetëm mësuesin. Edhe kur prindin shpejt që është shumë i rëndësishëm për fëmin, e shon një figurë shumë të rëndësishme në jetën e tij, atëherë thyhet ai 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 lidhja me tyre dhe këtu dëmi është i fëmijës, nuk është i mësuesit. Se mësuesi e kryen punën e vet, shkon në shtëpi, kurse fëmia dëmtohet qoftë emocionalisht dhe ndikon shumë pastaj në karakterin e fëmijës. Po. Pyetjen e fundit për shkak po, minutazhës, ë njerëz që frikohen, e, kanë frikë për paragjykime me shkutë psikologu, çka i këshillojnë ata? Realisht psikologu ne paragjykojn gatin kët botë, nuk është veç te na. Do mos ushish në Ballkan. Jo, ja, nuk është veç në Ballkan. Ka fillu, ka fillu ndryshoj, mirë po këtu nuk është problemi i paragjykimit, sa është problemi i kohës në të cilën ata e kalojnë të gjetë të kërku smundje e vetja dhe të mundu me gjetë smundje e vete, të vetja. Êshtë një kategori që kanë, do me thonë, kanë këto para sepse ne vetë si shoqë wow, bërë për psikologë, po po i të i kajlojnë njerëzit. Që ashtë e atjetra që, për shamu, shkojnë të psikologu, nuk dojnë me pa dikur që pojnë të psikologu, nuk e komentojnë me asken, kurse ka të tjerë që flasin hapur, unë po trajto me psikologu, më thonë janë shumë, ta është gjithë qka kjo është pjesë është individuale. Zakonisht nëse fullet mre në e, shogëve, shëshnisë, mm -hmm e çelni oni llafa dhe dolin krejt po udhonin po te psikologu po. Do po, po, po. po, po. me thonë është një temë halo tabu që më shefet. Po është tabu, po këtu gjithmonë është një njoni që duhet mi thy këtu tabu. Dhe kur flet ha për ty që do me thonë te psikologu shkon pas një problem, atëherë do me thonë fillon edhe hapet edhe kështu në këtë farë dhe edhe ngritet vetia e njeriu, do të thonë tu ha tu fol. E jo për shembull me mbajt mbledh se duket kush e di çka u bë, absolut s'ka asgjë. Do të thon te psikologu shkon njerëzit që janë trima, njerëzit që janë të mençur, njerëzit që doin me ndryshu jetën e vet, e shohin që diçka s'është së në rregull, do të thonë ndryshojnë një jetë në mënyrë profesionale, do thonë me një ndihmë, edhe ata pastaj mburren me me atë që e kanë bërë për vete. Po. për shkak minutazhës, po do të më mbyll këtu. Faleminderit që ke pranëshme. Faleminderit e juve, shpresoj që kemi dhënë diçka për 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 Shpresoj që po. Shikues të nderuar, deri në emisionin e arshëm, mirëmbëjtje.